A e dini pse bizneset e vogla dhe të mesme postojnë her pas here, por përsëri nuk duket se shohin rritje reale apo dukshmëri? Kjo ndodh sepse algoritmet nuk i besojnë postimeve të rastësishme. Ata kërkojnë vazhdimsi që të tregojnë se e ke seriozisht. Sepse një postim i vetëm thjesht të jep një sinjal të dobët. 2 postime tregojnë që po bën një përpjekje sa për të kaluar radhën. Por prezenca e vazhdueshme është ajo që jep provë që e ke seriozisht për këtë gjë. Sepse algoritmet kërkojnë prezencë konkrete dhe konsistente, me një miksim të kreativitetit të rastësishëm. Sepse kur bizneset e vogla dhe të mesme shfaqen rregullisht online, duke patur postime me përmbajtje reale, atëherë algoritmi kupton që këto biznese nuk janë aty vetëm për të kaluar radhën, por janë aktive dhe serioze. Dhe këtë sjellje e shpërblen ashtu siç duhet. Sepse postimet e rastësishme mund të shfaqen për pak, por pastaj do zhduken dhe nuk do të lënë më asnjë gjurmë efektivisht. Por postimet e vazhdueshme, ato krijojnë vazhdimsi dhe besueshmëri, duke krijuar kështu një avantazh afatgjatë. Edhe klienti po njësoj funksionon. Ai nuk bindet vetëm nga një postim i rastësishëm, por nga prezenca e vazhdueshme e shumë postimeve që lidhen me një mesazh të qartë. Dhe kështu ai bindet nga pranueshmëria dhe nga prania në kohë. Por edhe kjo vazhdueshmëri ka nevojë për një sistem konkret që të funksionojë ashtu siç duhet. Sepse pa një sistem, bizneset thjesht lodhen duke postuar pa një qëllim të qartë në fund. Por me një sistem, përmbajtja që postojnë këto biznese mund të punojë edhe vetë. Dhe kjo është arsyeja pse është ndërtuar sistemi SMO 360 gradë. Ky sistem siguron që biznesi juaj të ketë një prezencë të vazhdueshme online, duke patur ritëm të qëndrueshëm dhe përmbajtje konkrete të lidhur me kërkimin aktual, në një mënyrë të tillë që të ndikojë në mënyrë reale në vendimmarrje. Në 2026 nuk do të fitojnë më bizneset e vogla ose të mesme që postojnë më shpesh, por ato që kanë një sistem që garanton prezencë të vazhdueshme. Sepse marketingu real nuk është thjesht një sprint. Është një maraton e gjatë, të cilën e fiton ai biznes që ka një sistem konkret, dhe jo domosdoshmërisht sepse lodhet më shumë. Nëse do që biznesi ju të dalë në vendin e parë të kësaj maratone, hidh hapin e parë duke regjistruar atë sot tek platforma Panajiri Online. Sapo janë hapur regjistrimet për 900 biznese që do t'i bashkohen platformës, për gjatë vitit 2026. Dhe nga gjithë to biznese, për 300 të parat që e bëjnë rezervimin, do t'u ofrohet paketa promo dhe regjistrimi në platformë 100% falas. Nëse je gati ta hedhësh këtë hap, komento poshtë "Dua sistemi Panajiri Online" dhe një antar i Soma Marketing do t'ju kontaktoj për detaje të mëtejshme.